A duhet më smekqyr kërkan mo, nëse është me ty a çka? Çka po kërkan saksisht? Ardisa, është diçka që tash ti nuk i pengon, thotë kjo s'm pengon pjesa me bordhen, po këta e vlen për mëna, po nuk e thot. Tane, ona e kuptoj. Atë është më vdesh mutis, më çet çet po dhi pra masi po thuqesh. A ne s'ka për çes? Por, më shet për të. Okej, mos bërtet ne. Çet. O ja dis, çfarë tash? Kë, ona kuptoj se kam një vit e sallë me ta. Edhe e kuptoj që kem fill se çam menon. Tash kë kur rënë çet, mum ko për mëna, sepse kë rënë aty, edhe rënë të menon, edhe rënë të këshill mu. Tane, kjo, domethënë ona që e kuptoj këtë njerë, kjo është diçka që kë e menon që ona kam këshyrë bordën, ose bordën ka këshyrë mu, ose menon e sen të keqe, dhe më thënë ose i menon atë senet, dhe më thënë për porat që ka ardhë kë. Edhe, tani mu më kohë për mena, unë e plasi për mena. Për çka? Që ti vjen i noti që porrin ti me bordën, ti plas. Po, unë s'kam nejtë me bordën, përveç se sfides. Ku a i ka shku, unë jam mundu për mu shmangë, për mos me nejtë vetëm veç një dhomë me ta. Jam mundu, do më thonë ku janë konë gjithë, për me nejtë. Se qka kesh ndodhë nëse kështë najtë veç vetë ndodhë me ta? Po jo, për nështë ta kështë të menu këna i sanë, sepse unë me bordën në shpikuva dhe me hejat, sepse unë isha të full me ta, edhe fulla në lidhje me Marien, bordën tha Marcel, full me Marien, edhe kështë, edhe se ju femat full një ndryshë, tha. Mëse ki problemi thorë, sa të punën, unë full me ta. Nuk është diçka që unë për shembull mund ta kshiju i bordën, sepse unë bordën se kshiju i fort. Okej, veç pak tash. Çka fit je tu jutut? A jetu tut prej Marias, apo tut është prej Leos, që po dashurohen ai ka nëse pas kanë ai shikim me njëri tjetrin, a çka është konkretisht ajo që ty po të kapi noti edhe po xhelozon për atë pjesë? Së më i rriju në rahat të ardis, veç kur e shë, veç diçka që kjo e banë, mu film shko në neva, sepse unë e di se e go bo jo është që ashtu këshur tirat, edhe tani, normal se 24 orë, tani ku është Maria në dhonë gjumit, edhe kjo në dhonë gjumit, ku është Maria të palutesha, edhe kjo të palutesha, ku është Maria në banjo, edhe kjo në banjo të rrgullu ftyren. Ju tash nuk shkojmë këto sene. Mirë dhe duke cukëmi shkojmë roba, unë e përqem aty për me nejtë për formë që shtoa, ju, kjo mundet më ardhofër me e që të me nejtë, edhe me formë e gjithë bashkë. Marcela, Leo dhe Maria kanë me qëndru bashkë, se me një shpion, me një dhomë gjumit kanë me flajtë. Nuk kanë, nuk kanë, po normal që flenë me ty, po nuk ka, kam i ikë i Maris, asi nuk i kam i ikë bardhet. Po, mune po, një... Po, qka ma rëndësishme, ju dy s'keni kam i ikë një tjetret. Kështu që mirë është, mu ullë edhe mi i sharu këto sana. Edhe me tregu, qka po të pengon konkretisht e Leo? Ti po thu, ku dhe që është Maria, është edhe kë? Po. A është e vërtet kjo Leo? A jetu i shku? A jetu jo se i tërra, ato a jetu i shku? A jetu i shku ti për mas Marias? Për mra, pa jo, për zotë, s'ka shanse. Jo. Ja, se këzot, as njëherë për mra, pa jo. Ka ndodhë moment të tërësish, më shamull, aja akon, u konë në fund atje, edhe pse kreveti janë në shumë aneltë, aja akon vetëm të dhe... Edhe i ka në shku sytë. Po ka dalë mërë, se ka foli, se s'te ola. Ka ndodhë disa momente të asesh ma ja konë dhëmë gjumit vetëm, unë ka pas nevoj me shku me mori ma isa dhe kam shku ku ardhë, kjo tha... Qatë momente e ardijës, ka pas kuj momente...